Tani për shembull, që kush që ti bash, bash me qatë nidën, ti na pi mungojshin muj do organe. Nejse, jo bash krej, po bili bili, që ashtu doktoresha tha edin, tha se kjo nuk u ushqy mirë. E tash ti për mi dalë qato organet e reja, kjo duhet mu ushqy si one, që mu bo organike si korone, edhe mos tani mi pasë të gjitha organet si korona. Po bre Mila, tha që shtu si one. Po dhe bio, ti kjo krejt ale oj bi, bio që dhe ke Bekimi, si e theshet jo Bekimi, theshet Bekimi, theshet zdet Bekimi, aha, që la nesa zemrën. Të rëm, fëm, fëm. Hajt nashtë. Ej, ej, ej! Ta, ta, ta pëse që po del shlepiri që. Koka. Ej, kush e gjujti mëri qëtë banane? Di vetë ropi pemës në tokë. Qa bo ne? Shitën banana? A, jo, më, jo, më s'fa, jo, më s'fa. T'ja bjën dja? Jo, mëre, miksi, kësi tjetër, miksi. Miksi? Ej, kjo të pështjell diçka. Po bre, po bre. Si Bekimi me biologji, po ku dul biologjia e Bekimit mas ne? Biologjia e Bekimit... Ha, je të dosh me dhonë përgjigja? Po. E, po, po, e, gjo, e. Hajde, kemi rastin, të hetojmë rastin, pas rastin. Hajde, hajde, të den, të den, të den. E hane, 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 Jo, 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 se as, se asi, e hane, hane, e han, pas tani bosh bio-organike. Apo kupton? Ushqim. Apo kupton? Apo kupton? Jo. Oj ni, apo më kallzon be çka ka bohet? Orhani ka vendos me hongër ushqim organik gane. Ushqim pa kështu pa kemikalje, pa aditive kësi damshme, pa pesticide. Kur gjo moj si kom qitun si qes kemikalje në veç krejt më foj foj që si sene. Ushqim gane që rritet nëpër katune që mbjellët. Po, a? E mjeli? Pse ka gjujt mjelin? Po më ri thash unë, po kujt mi thonë, ba di hava. Ku shkoj aj? Që pe di unë ku shkoj aja, apo më kallzon mu di ku shko? Po shkoni ju! Orhan, hala ti këtu a? Doktoresh, po këtu erdha, i kisha pasaru disa gjana jastike, jergone, do far... Po, edhe erdha posaçërisht erdha me të falenderu ty. S'ka përse, Orhan. Jo, ka përse, qysh s'ka përse, një s'ka përse, thot doktoresh. Ka përse se isha kontur sy komplet gabimisht deri tash. Dhe falë ti këshillave tua dhe gjanave që mi ke shkruar aty unë jam shumë mirënjohës, prandaj edhe ta sjella këtë dhuratë modeste. O, je shumë gentil, Orhan. Faleminderit. Faleminderit Faleminderit doktoresh. S'ka për... Doktoresh, edhe kisha pas dëshirë, nëse ka mundësi, që sonte t'ju ftoj për darkë, është unë e kam një lokal quhet kafeneja jon, jem aty në arrim edhe punojmë edhe nuk e di a ke qenë ndonjëherë, po fort kisha pas qef që ti t'jesh në darkë me mua aty. Okej, veç ti e din çfarë ushqimi ha une. Niko, është komplet, a? Po. Ko me dalë me vrapu mas dite, kështu që vi ma vonë. Okej, s'ka problem, s'ka problem. Hajde, them këtu. Fran, a po më thonë që ky veç është ka pështill diçka me këtë doktorin. Qyre është të lumi. Kjo që po e thuti, Po. ka një logjik. Orhan? A, doktoresh, a muj me ju ofru? A, mi, a? Jo, faleminderit, unë gjithë eci. Et, po, ani, ani, mirë. Mirë, shihemi pra sonte. Tung. Ka një ti vëlla? E, Orhan, a bon me më qu deri në shpi? E, se pasha zotën dinare në gjep se ko. Hajt masit kum pas si merr graj shofere që im cimën, hajt. E, drejt për magure, hajde, graj. ProCredit Bank, sponsor gjeneral edhe për këtë sezon. Ma mëri keksa që si gjuj, qysh mëri më si gjuja peshe që jonë me kemikalje. A s'keni ushqim hiq, a? Jo, veç organike. Ha? A një het birma që ta? Ta kisha pru, po s'muj se hala s'ka ardhë jemi ty e pritë.